Zonja dhe zotrin, të rishikues ndëruar televizionit Klan, mirë mbrëma dhe mirë se vini në Blu. Sonte në programin ton do të keni mundësin të njini diçka më shumë rreth ministrit aktual të mbrojtjes, zotit Gazmend Oketa. Zotit Oketa, mirë mbrëma. Mbrëma. Ju falenderoj nga zemra që keni ardhur sonte në Blu. Është një orë vonë, dita juaj ka angazhime të shumta dhe jam i sigurt që do të kishit preferuar ndoshta që sonte të qëndronit me familjen. Mbitatë un jam i lumtur që do të zbulojmë diçka më shumë se cili jeni ju edhe jashtë profesionit. Edhe un kam kënaqësinë që të jem sonte me ju dhe ju falenderoj për ftesën. Un do ta nisja nga një ngjarje themi e përvitshme, po edhe e shënuar në një kuptim sepse në datën ju keni lindur në 14 dhjetor të vitit 1968. Pra diçka më shumë se një muaj më parë keni festuar 40 vjetorin tuaj. Si ndiheni ju si 40 vjeçar dhe a është do pak e vërtet që jeta fillon kur je 40 vjeç? Atëherë do të ishte pak e vështirë që të thoja nëse është e vërtet apo jo, nëse jeta fillon 40 vjeç pasi kam afërsisht një muaj që unë kam festuar 40 vjetorin e lindjes sime. Por personalisht ndjej vetëm një ndryshim, i thënë me një shprehje të thjeshtë dhe me pak humor, kam ndryshuar vetëm prefiksin. Natyrisht do ditëlindje është një ditë e bukur, e shënuar për cilin do njëri besoj, aq më tepër kur është një përvjetor i tillë, të cilin un pata kënaqësinë ta ndaja me miqtë e mi më të mirë. Organizova një fest tërsisht miqësore me miqtë e mi më të mirë dhe më të vjetër, jashtë medjave, jashtë ndikimit mediatik, me miqtë cilët jam rritur, kam një pjesë për tyre 38 vjetë që njihem, disa pak më pak, por gjithsesi. Kaluam gjithë bashkë një mbrëmje të këndshme dhe ky ishte kujtimi më i bukur i ditëlindjes sime. Në çdo përvjetor të gjithë të afërmit përpiqen që të na surprizojnë, na bëjnë dhurata nga më të bukurat. Cili ka qenë momenti më emocionues i 40 vjetorit tuaj? Ose nga surprizat që të afërmit të kanë bërë? Koleg ndoshta, nuk e di. Ka pasur disa surpriza. Duke lënë më njanë gjërat simbolike, kujtimet, por kënaqësia e veçantë tash ishte fakti që ndava këtë ditë me miqtë e mi më të mirë. Miq dhe shok apo të njohur të tjerë, cilët pavarësisht faktit se nuk mos ishin prezent, por thjesht nga njohja e kësaj date më dërguan urime. Ju jeni shumë modest dhe unë gati-gati e dija që nuk do të më ktheni të themi përgjigjen e duhur në lidhje me pyetjen time, sepse nga disa ulumtime që kemi bërë me stafin ton, kemi zbuluar që në muajin dhjetor keni qenë për një vizitë zyrtare në Pentagon, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe aty ju është bërë një dhuratë për ditëlindje. Jo vetëm për modesti, po ulumtimet tuaja që janë vërtet të sakta. Kam përshtypjen edhe di se kush mund t'ju ketë informuar, por realisht ka qenë një surprizë shumë e këndshme. Afërsisht një javë para ditëlindjes, ndodhesha në një vizitë zyrtare dhe surpriza e parë që mora në atë ditëlindje time ishte pikërisht momenti kur në përfundim të drekës zyrtare që kishte shtruar zëvend sekretari i mbrojtjes, zoti England, hapet një derë dhe afrohet një tortë me qiri të ndezur dhe të pranishmet aty fillojnë të këndojnë Happy Birthday to you. Ishte vërtet një surprizë tepër e këndshme, një ndjenjë respekti dhe me thënë drejtën, unë ndjeva jashtë mase i emocionuar dhe njëkohësisht i respektuar. Mendoj se të
themi çdo 10 vjeçar secili prej nesh bën një lloj bilanci të asaj çka ka arritur, sheh aty ku është dhe përpiqet të kuptoj më mirë të ardhmen e tij. Ju keni një kohë të ngjeshur, të mbushur me aktivitete. Megjithatë, keni gjetur një moment në cilin keni tentuar të bëni, të themi, atë bilancin njerëzor të gazmentoketës, pra jo politik, jo profesional. Në rast se njeriu nuk do gjente kohë të bënte një bilanc të tillë, besoj se edhe sensi i vet jetës do të humbiste. Natyrisht mundet që të mos bësh në një moment të vetëm të gjithë bilancin e jetës tënde, por sido që të jetë në momente të caktuara njeriu analizon qoftë ndodhi të momentit, qoftë ndodhi të shkuara. Natyrisht që kam bërë një bilanc të jetës sime, i cili më rezulton në një bilanc pozitiv, dhe kjo jo fal faktit se jam në politikë, por fal shumë arsyeve të tjera, të cilat ndoshta do t'i shtjellojmë gjatë bisedës. Do t'i zbulojmë gjatë bisedës. Si që thash dhe në fillim programit, ju keni lindur në qytetin bregdetar të Durrësit, dhe keni 20 vjetë që nuk keni shkëputur nga ky qytet, nga qyteti juaj i lindjes. Pra, shkoni dhe vini regullisht nga Durrësi në Tiranë për të kryer detyrën tuaj. Përse, çfarë është Durrësi për ju? Përveç faktit se është qyteti ku unë kam lindur, është qyteti ku unë jam rritur, është qyteti që më bën të ndjehem vetvetja, të ndjehem mirë, është qyteti ku kam të afërmit, familjarët e mi, miqtë e mi, dhe për më tepër që kam afërsisht 20 vite që vazhdimisht më ka lidhur jeta, puna me qytetin e Tiranës, dhe vajtja dhe ardhja nga Durrësi për në Tiranë është bërë një pjesë e jetës time, dhe është një gjë e cila nuk më sjell shqetësim apo bezdi. Natyrisht më merr një pjesë të kohës, kërkon që të zgjohem më herët në mëngjes, por gjithsesi nuk përbën një pengesë, duke bërë një bilanç të përgjithshëm, kam zgjedhur që të vazhdoj të jetoj në Durrës dhe jam i sigurt se do të vazhdoj të jetoj atje. Distanca me kryeqytetin është fare afër tashmë, falë dhe rrugës së re, por mbi të gjitha thash është ajo qetësi që unë gjej jo vetëm për vete, por edhe për familjen time, për mënyrën se si e kemi ndërtuar jetën. Durrësi më ofron të gjitha ato që unë kërkoj nga jeta. Po Tiranën e shijoni ndo pak? Natyrisht që edhe Tiranën e shijoj. Natyrisht që edhe me Tiranën kam kujtime. Është qyteti ku kam studiuar, është qyteti ku kam punuar, ku vazhdoj të punoj aktualisht, është natyrisht kryeqyteti i vendit, është qyteti i cili na ofron një jetë kulturore, të cilën Durrësi nuk ka mundësi të na ofrojë. Është qyteti i cili natyrisht se jashtë aktiviteteve të punës e frekuentoj pikërisht për këto që ofron. Ndoshta pak njerëz e dinë që ju jeni inxhinier ndërtimi. Keni studiuar pikërisht për inxhinierin ndërtimi. Çfarë u vret syrin, qoftë edhe te kjo Tiranë që ne kemi në studion ton, i pamë nga Malidajtit, shikojmë ndërtesa të bukura, po ndërtesa edhe pa leje, ku nuk respektohet infrastruktura, në Durrës bregdeti në një kuptim është masakruar nga ndërtimet e shumta. Besoj tashmë nuk ka nevojë të jesh më arkitekt apo inxhinier ndërtimi për të kuptuar masakrën urbane që është bërë në Shqipëri, kudo. Tashmë pjesa më e madhe e qytetarëve kanë lëvizur, kanë parë, qoftë vende të fqinj apo edhe më larg, dhe një sy i pastërvitur mirë arrin të bëjë diferencën, një zhvillimi
të mirë studiuar, një zhvillimi i cili respekton në rreth par qytetarët e qyteteve ku ky ndërtim zhvillohet, respekton ambientin. Hapësirat publike që nëse kemi, nuk si shijojmë ndonjëherë. Dhe nuk ka nevojë që të jesh shumë i specializuar për të kuptuar një zhvillim kaotik. Natyrisht, duke qenë më pas pjesë e profesionit të ndërtuesit, një profesion cilin e dashuroj, ndjehesh jo fort mirë kur ajo pjesë e profesionit tënd duket që të jetë keq përdorur dhe të ketë krijuar një kaos të tillë. Megjithatë asnjëherë nuk është vonë, pavarësisht kostove, kohës që duhet për të riparuar të tilla defekte, ku shpeshherë janë duken dhe si të pak thyeshme. Besoj se tashmë ka ardhur koha që t'i jepet fund një herë për gjithmonë masakrës urbane dhe besoj se kjo tashmë është bërë një çështje në plan të parë për gjitha qytetet e Shqipërisë, pa dashur t'i dallojmë. Ka një pjesë qytetesh cilat për fat mirë i kanë shpëtuar kësaj masakre, jo për faktin se aty ka vepruar ndryshe ligji, por thjesht kërkesat e tregut kanë qenë më të vogla dhe mundësitë ekonomike ndoshta kanë qenë më të pakta se sa mundësitë që ofron Tirana, Durrësi apo në qytete tjetër. Mund të dim opinionin tuaj rreth planit të qendrës së Tiranës? E keni parë dhe si e gjykoni? Është një plan cili nuk e njoh në detaje, pavarësisht faktit se un jam inxhinier ndërtimi apo inxhinier konstruktor. Natyrisht to janë faza të cilat kërkohet një opinion shumë herë më i specializuar se sa i një inxhinieri ndërtimi. Do thoja që është më mirë të kesh një plan, le të themi, në thonjë sa dhe të keq, sesa të jesh pa një plan fare. Që kështu besoj se sado problematika që mund të ketë ky plan, gjithsesi është shumë herë më mirë sesa një zhvillim kaotik dhe i pastuduar. Ndoshta gjatë zbatimit të tij, duke u vërejtur ndoshta edhe problematikat, atëherë mund të ketë dhe korrigjime gjatë rrugës. Sa mundësi keni juve sot që t'i dedikoheni arkitekturës, pasionit tuaj të madh? Momentalisht nuk kam asnjë lloj mundësie. Për sa vite keni dhënë në mësim në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit, keni qenë pedagog apo? Më njëherë mbas mbarimit të fakultetit jam emëruar pedagog në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit dhe kam punuar afërsisht 2 vite si pedagog. Kam dhënë një lëndë e cila konsiderohet edhe nga lëndët më të vështira, pavarësisht se nuk mendoj kështu. Konstruksione prej betonit armuar. Më pas jam larguar me dëshirën time për të kaluar në një projekt të Bankës Botërore, po në profesionin e inxhinierit. Do të ndalesha në fillimin e viteve 90, pikërisht në ndryshimin e sistemit nga diktatorial në demokratik. Ku ju keni qenë i përfshirë, madje po më thoshit në bisedën tonë paraprake se rastësisht kishit parë në faqen e parë të gazetës Koha Jonë, në mos gaboj të datës 9 dhjetor, një foto që as nuk e dinit se ekzistonte nga ajo periudhë. Si vjen sot pas 18 vitesh fillimi i demokracisë në Shqipëri? Tek ju. Do ta konsideroja realisht fat që në atë periudhë kur në Shqipëri ndodhën ndryshimet e mëdha, kam qenë student dhe ashtu siç dhe ju përmendët, krejt rastësisht, pasi zakonisht gazetat i shfletojnë në mëngjes, atë natë në mbrëmje vonë, mbasi ndjehesha edhe pak i lodhur, mendova që të shfletoj gazetat. Dhe në faqen e parë të gazetës Koha Jonë, më të rogjë vëmëndje një fotografi, ku dhe vetë nuk isha i sigur nëse isha unë në atë fotografi apo jo, pas ishte hera parë që shikoja. Më kishin thënë shok të tjerë,
që janë disa fotografi ku jemi dhe ne, por ishte hera parë që shikoja veten e një fotografi të tillë dhe natyrisht muri zgjuan, muri përsëritën edhe një herë ato emocionet e atyre viteve ku pavarësisht faktit se ishim të ri në atë kohë, ishim student, besoj me shumë bindje, me një kontribut dhe me një dëshirë maksimale ndikuam në ndryshimin e sistemit totalitar, komunist në Shqipëri. Janë vite për cilat natyrisht ruaj kujtimet, emocionet më të bukura. Se si e gjej Shqipërinë mbas 18 vitesh, mbas asaj lëvizje studentore, natyrisht besoj dhe është opinioni im personal se Shqipëria ka ndryshuar shumë gjatë këtyre 18 viteve, pavarësisht herë për mirë apo herë për keq ka pasur ulje dhe ngritje, por pa më të vogël ndryshim, ndryshimi është i tërë në sensin pozitiv. A mund t'ishte bërë më shumë, a mund t'ishte bërë më mirë, është çështje tjetër, por e rëndësishme është që Shqipëria është në orientuar në drejtimin e duhur. Personalisht, jo për faktin se tashmë unë jam pjesë e qeverisë, jam involvuar në politikë, por ju them shumë sinqerisht se gjithmonë kam menduar që një vend të eci mbar, të eci në rrugën e duhur, duhet kontributi të gjithëve. Duhet kontributi dhe i qytetarit më thjesht, duhet që realisht çdo qytetar të bëjë atë pyetjen e famshme, çfarë bëra unë sot për vendin tim, dhe më pas se cilit me ne në lindje drejta morale të kërkojmë dhe nga autoritetet, qoftë nga autoritetet vendore apo qeveria. Natyrisht, roli i qeverisë është i padiskutueshëm, orienton në rrugën e duhur apo jo një vend. Por për ta përmbledhur, personalisht e shoh tet pozitiv zhvillimin e Shqipërisë në këto 18 vite. I rëndësishëm është fakti se është krijuar tashmë një liri të shprehur, mendimi, një ekonomi e lirë tregu ku gjithë se cili ka tashmë mundësi të shpreh më të mirën e ti dhe të siguroj një të ardhmen më të mirë për familjen e ti. Po marrëdhënia juaj me politikën si ka ndryshuar këto 18 vjet? Pra, në vitet 90, bajmë mend në kronikat që ndiqen në televizor, të gjithë brohorisnin e duam Shqipërinë si Europa. Në fakt, 99% e shqiptarëve në atë kohë kishte dalë në njërë jashtë Shqipërisë. Çfarë ishte Europa atëherë për ju personalisht dhe pritshmëritë që kishit ju për politikën? Të themi, a ju kanë zhgënjur ndopak këto 18 vite? Pavarësisht se një pjesë e madhe ose pjesa dërmuese e shqiptarëve nuk kishin dalë jashtë kufive të Shqipërisë, unë besoj se thirrja duam Shqipërinë si gjithë Europa ka qenë realisht një thirrje tepër konsciente e shqiptarëve. Pavarësisht faktit se ishim të izoluar, gjithsesi nëpërmjet televizioneve, nëpërmjet radiove, krijoi një ide. Ishte një ide, ishte një dritare informacioni. Dhe natyrisht edhe sot që Shqipëria është një vend i hapur, jo të gjithë shqiptarët apo jo të gjithë ne dim eksaktësisht se si janë vendet evropiane. Por natyrisht kemi një panoramë akoma më të qartë, dimë më mirë se si funksionon një vend demokratik. A më ka zhgënjur politika gjatë këtyre 18 viteve? Përgjithsisht i shoh gjërat në sensin pozitiv. Duhet kemi gjithmonë në konsiderat faktin se nga vinte Shqipëria, nga doli kjo klasë politike dhe besoj se përsëris ato që thash pak më parë, pavarësisht uljeve apo ngritjeve, e rëndësishme është që zhvillimi i vendit është pozitiv. Pavarësisht faktit se ndjehemi të zhgënjur apo të pazhgënjur nga politika, duhet të pranojmë bashkëtesën me të, pasi në fund-fundit pikërisht është politika ajo që sjell më pas zhvillimet e tjera, qofshin për mirë apo për keq.
Fatmirësisht, në këto 18 vite, besoj se dhe vetë, dhe këtë e shprej me shumë bindje, klasa politike shqiptare ka evoluar për mirë, gjë e cila ndjehet dhe preket çdo ditë në gjitha zhvillimet që ndodhen në Shqipëri. Do të ndalesha tek posti juaj aktual, rreth një vit më parë, diçka më pak se një vit më parë, ju zgjidheni, emëroheni ministrin e mbrojtjes në një moment shumë delikat për këtë ministri, më njëherë pra pas tragjedisë së Gërdecit. Cila që arsye që ju e pranuat, të themi këtë propozim? Dhe ishte një nga ato vendime që e menduat gjatë dhe pastaj e pranuat, apo që një po e menjëhershme? Zakonisht, kur marr vendime, natyrisht që jap gjithmonë kohë vetes që të mendohem para se të marr një vendim. Dhe çështja u mendua gjatë apo u mendua shkurt është disi relative, është dhe në funksion të dhënave apo të informacionit që ke për çështjen konkrete. Unë isha pjesë kabinetit qeverisës, mbaja pozicionin e zëvendës kryeministrit dhe personalisht gjithmonë jam përpjekur që në cilën do fushë, në cilën do sektor të marrë dhe përgjegjësi. Një nga deklarimet e para të mia kur jam shfaqur për herë të parë në media gjatë fushatës ka qenë dhe unë i qëndroj kësaj se unë kam hyrë në politikë për të dhënë dhe jo për të marrë prej politikës. Kam hyrë në politikë duke menduar se ishte momenti i durë që unë realisht mund t'i ofroja jo vetëm forcës time politike, por dhe vendit atë që ka unë mendoja se mund të kontribuoja. Dhe pavarësisht momentit vështirë në cilën në cilin unë duhet merja Ministrinë e Mbrojtjes, nuk është se kam hezituar, kam pasur një bisedë tepër të hapur me Kryeministrin dhe e kam pranuar pa hezitim, e kam marrë këtë përgjegjësi pas një modyshje dhe pa hezitim. Dhe tashmë pas afro 10 muajsh, them me bindje se kam bërë zgjedhjen e duhur dhe uroj që kontributi im të jetë vërtet ai që unë kam dëshiruar dhe që të tjerët presin prej meje. Ndoshta ju do të jeni lodhur pak me këtë pyetje, sepse besoj në çdo program televiziv ja u drejtojnë, megjithëse këto janë informacione që gjenden lehtësisht edhe në faqet zyrtare të ministrisë suaj, po ndjej se ende shumë njerëz nuk e dinë se çfarë përfiton Shqipëria nga antarësimi me drejta të plota në NATO. Mund ta sqarojmë me pak fjalë dhe besoni ju që do të antarësohemi? Me të drejta të plota flas. Absolutisht që po. Na ndajnë dhe afro 2 muaj nga samiti i ardhshëm i 60 vjetorit të themelimit të Aleancës Atlantikut Veriut dhe besimi im nuk është thjesht një besim nga dëshira, por është një besim i bazuar mbi një realitet, i bazuar mbi deklarime konkrete të shumë autoriteteve dhe mbi faktin se procesi tashmë i antarësimit të Shqipërisë në NATO është thjesht një proces teknik. Pritet ratifikimi i protokollit të antarësimit dhe nga afro 8 vende që kanë mbetur për të ratifikuar të protokoll antarësimi, pra është thjesht një proces teknik dhe besoj se Shqipëria së bashku me Kroacinë samitin e ardhshëm do të jenë antar me drejta të plota në NATO. Më pas çfarë fiton Shqipëria, do të përpiqem të përdor fjalë sa më të thjeshta, pasi edhe në orë të vona, duke nisur edhe nga mënyra se si u formuluat pyetjen, duke presupozuar që jo të gjithë janë të informuar apo kuptojnë. Duke nisur nga këndvështrimi, le të themi ushtarak apo i sigurisë të çështjes. Antarësimi me drejta të plota do të bënte që Shqipëria për asnjë moment të mos ndjehej më e kërcënuar,
pasi historia e Shqipërisë, lëvizjes së territoreve dihet, dhe antarësia me drejtat plota, natyrisht që do të krijonte sigurinë dhe garancinë se askush më nuk do të guxonte të prekte cilindo vënd antar të NATO-s. Pasi në bazë të një artikullit nr. 5 të traktatit, të gjitha vëndet do të reagonin me njëherë. Ky ishte e parë nga këndvështrimi ushtarake, themi. Por NATO nuk është vetëm thjesht një aliancë ushtarake, është një aliancë politikë ushtarake. Dhe jo vetëm si ministër, por duke u rikthyer ke ajo thirrje e duam Shqipërinë si gjithë Europa, duke u rikthyer tek lëvizja studentore, pikërisht antarësimi në NATO do të garantonte edhe ato ideale, ato dëshira të gjithë shqiptarëve. Pasi puna nuk mbaron vetëm me antarësimin në këtë aleancë, le ta quajmë si një certifikim të standardeve që demokracia shqiptare ka arritur. Ka një ekonomi tregu funksionale, ka liri të shprehjes, liri të mendimit, ka një shtet ligjor funksional. Dhe gjitha këto standarde në momentin që bësh antar, natyrisht kërkojnë vetëm ngritje tyre dhe për asnjë moment nuk duhet të vijë në dyshim. Pra dhe nga kjo pikpamje, vendi quhet më i konsoliduar për sa i takon aspektit të një vendi demokratik. Një ekonomi tregu funksionale, një vend me siguri të garantuar, do të thotë që dhe investime, mirëqenie më e garantuar për jo vetëm për qytetarët e tij, por edhe për investitorët e huaj, të cilët do të sjellin investimet e tyre duke mos pasur as pikpyetje më të vogël nëse ky vend është i sigurt apo jo. Nuk e di. Po, ishte shumë i qartë. Zotë Keta, a janë të rëndësishme aleancat për një vend të vogël si Shqipëria? Unë mendoj se aleancat janë të rëndësishme për cilindo vend, pavarësisht për masave të tij, duke qëndruar në këto termat e thjeshtë, pasi është një pyetje që cilën shpeshherë e ngrën këtë, Shqipëria një vend i vogël, çfarë do t'i jap aleancës dhe anasjellta çfarë përfiton. Ndoshta ajo fabula apo tregimi i Luanit me Miun, që Luani kurson jetën në një moment Miu dhe më pas Miu ja shpëton jetën duke mbretur litarin e kurtit ku kishte rënë Luani, mund tjetë demonstrimi më i mirë i përfitimeve reciproke. Unë kam thënë shpesherë këtë fakt që për asë një moment nuk duhet mendojmë se antarësimi në NATO është diçka që na dhurohet. Është diçka të cilën Shqipëria e meriton, është një arritje cila ka ardhë falë kontributit dhe përpjekjeve gjithë këtyre viteve, të gjithë spektrit politikë shqiptarë, të gjitha qeverive shqiptare, pasi duhet pranojmë për çështje të integrimit në NATO, në strukturat e bashkimit evropian, qëndrimi kundrejt çështjes Kosovës, politika shqiptare ka folur gjithmonë me të njëjtin zë. Dhe pikërisht kjo është një nga ato gjërat pozitive të politikës, të cilën media duhet, mendoj se duhet ta theksojë, të mos merret vetëm me anët negative. Mendoj se është një arritje tërësisht e merituar, thash, të gjithë kanë kontributin e tyre, por nuk mund të ri pa përmendur faktin se reformat e ndërmarra gjatë këtyre, le të themi, 4 viteve të fundit, pasi mandati po shkon drejt përmbushjes së tij, natyrisht kanë dhënë një shtys tepër të rëndësishme. Janë reforma të cilat janë vlerësuar tepër pozitivisht, reforma të cilat kanë dhënë efekte të dukshme në shifra në buxhet, efekte të dukshme në klimën që është krijuar për biznesin, qoftë vendas, qoftë huaj, dhe pikërisht këto kanë bërë që Shqipëria të përmbush ato standarde minimale, le t'i quajmë, për të përfituar antarësimin me drejtat plota në NATO.
Sa ka ndryshuar jeta juaj në momentin që u bët zëvendës kryeministër dhe më pas ministri i mbrojtjes, pra të themi një politikan më publik. Ju dilnit shpesh në ekran, tashmë njeshit dhe besoj ju duhet të lëvizni me truproja, me eskorte. Sa e komplikon kjo jetën e njeriu? Pikërisht këto dyja ndoshta kanë qenë gjërat cilat kam besuar gjithmonë se komplikojnë jetën e cilidoj që merret me politikë. Duke ju rikthyer memorjes në fillimin e fushatës së vitit 2005, një nga gjërat që mendoja se do të ishte në disfavorin tim gjatë fushatës, mendoja se mund të ishte dalja para kamerave, pasi nuk është se ishte një gjë që ne bëja rregullisht. Si antar i Këshillit Bashkiak, ndiqeshin punimet e Këshillit Bashkiak të Durrësit nga mediat lokale, por gjithsesi është diçka tjetër. Në një fushat apo kur arrin në nivele të tilla politike. Mund ta quaj tashmë të kapërcyer apo emocionet cilat i kalova shpejt, ndërsa fakti i lëvizjes me truproja, fakti të bërit publik, është një fakt i cili më bën të mos ndihem shumë komod. Megjithatë, përpiqem që të gjej edhe këtu ekuilibrin e duhur, që të thotë të lë punonjësit e gardës Republikës të bëjnë detyrën e tyre, por dhe ata të më lënë mua të paktën të ndjehem person i lirë, person cili lëviz të lirëshëm. Në qytetin e Durrësit, vazhdoj të lëviz në të njëjtën mënyrë, si që kam pas bërë për para, nuk ndjehet prezenca e rojeve. Po familja juaj? Familja, natyrisht që le të themi ndjehet, është disi e penalizuar, por është një fakt për cilin nuk është se debatojmë apo diskutojmë, është një realitet i pranuar, dhe për më tepër një realitet në cilin unë gjej dhe mbështetjen e duhur nga të gjithë anëtarët e familjes, përfshirë dhe fëmijët, pavarësisht faktit se janë të vegjël. Marrëdhënia juaj me mediat, si ka qenë? Përtej shfaqjeve, për pozicionin që ju keni. Kemi shumë media rozë sot, të cilat fokusojnë personazhet publik, edhe politikanët, dhe botojnë në faqet parë të gazetave, titull nga më të ndryshëm, digjiturat e fotove asnjëherë nuk janë të drejta. Keni vuajtur ju nga kjo? Jo. Kjo e them shumë sinqerisht, deri në momentet që flasim, asnjëherë nuk kam vuajtur nga raporti me median, pasi dhe në rastet kur mund të ketë pasur ndonjë titull, ndonjë artikull, apo qoftë ndonjë fotografi, e cila mund edhe mos të pëlqej, gjithmonë jam përpjekur të kuptoj dhe rolin dhe misionin, punën e gazetarit. Mendoj se kam pasur dhe besoj kam pasur gjithmonë një raport tepër korrekt me mediat. Ndoshta është hera parë që e them këtë, por takimi im i parë në momentin që do të filloja fushatën elektorale në 2005 ka qenë pikërisht me median. Akoma pa filluar zyrtarisht fushata, i bëra një ftesë të gjithë mediave lokale në qytetin e Durrësit për një kafe në mëngjes. Dhe ata mbetën disi të surprizuar, pasi unë nuk doja të përdorja këtë takim publikisht dhe për fushatë. Do më thënë, i kërkova që të mos filmonin, të mos registronin, ishte thjesht një takim prezentimi i një kandidati
me ata të cilët do të shkruanin në media, në gazeta apo në televizion. Me qëllimin e thjesht, i thash që të njihemi dhe ju, para se të shkruani një diçka për personin tim, të keni një opinion tuaj në personal. Komentet që mora më pas ishin tejet pozitive. Ndjeva një satisfakcion të dytë pasi më tha që ishte hera e parë që ndodhte një gjë e tillë, së paku i referohen qytetit të Durrësit. Dhe që nga i moment kam pasur gjithmonë marrëdhënie korrekte, në sensin që asnjëherë nuk jam ndjerë, si thuash, keq nga ato që media ka shkruajtur apo ka fotografuar. Thash gjithmonë jam përpjekur të kuptoj apo të vem dhe në pozicionin e gazetarit. Gjithmonë jam munduar të qëndroj korrekt dhe në raste kur nuk mund t'i përgjigjem një kërkese apo një SMS-je apo një telefonate, gjithmonë jam përpjekur që të jap një përgjigje cili do gazetar, pavarësisht se në cilin nivel të gazetarisë ai qëndron. Besoj se kjo ka ndikuar në krijimin e një klime bashkëpunimi reciprok pozitiv. Zotëri Keta, ju jeni shumë fisnik, shumë ndryshe nga imazhet, themi, tipik i politikanëve që kanë shqiptarët. Sa ndikoheni ju, ose sa keq ndiheni në momentet kur politika nuk është as pak e civilizuar? Unë jam pjesë e politikës dhe unë duke ju falenderuar për kufizimin që më bëni. Unë jam pjesë e politikës dhe natyrisht nuk mund të veçohem në asnjë moment dhe nuk mund ta përjashtoj veten nga të gjitha ato lloj përkufizimesh që bëhen për politikën. Ndoshta ajo që unë do të dëshiroja do ishte të ndodhte kjo që unë e preka pak më parë, që politikës t'i përmendeshin dhe të mirat dhe të këqijat. Të mos vijë theksi aq shumë, kishte më shumë mirënjohje. Të kishte mirënjohjen e dur, pasi për hir të vërtetës duhet ta pranojmë për vetë faktin se edhe media është një pushtet tepër i fuqishëm. Natyrisht dhe media kërkon që nëpërmjet një imazhi të deformuar apo të sakt të krijojë dhe ajo influencat e saj në politikë. Kjo është një realitet cilin ne duhet ta themi. Unë jam pjesë e politikës me të mirat apo të këqijat e saj dhe besoj se në një përmbledhje totale kontributi i politikës është një kontribut pozitiv. Përsëri gjithmonë pavarësisht momenteve uljeve, ngritjeve, momenteve të cilat shpeshherë shkaktojnë edhe lodhje apo pakënaqësi tek qytetarët. Por e tërë është një diçka pozitive, do të thotë. Do të shkëputemi vetëm për disa çaste publicitet, zotë Joketa. Të nderuar miq që ndroni me ne, pas pak do të mësojmë diçka më shumë rreth fëmirisë së zotit Gazmend Joketa. Rikthehemi në studio, faleminderit që qëndruat me Blu. Zotë Joketa, besoj të gjithë teleshikuesit janë kurios të dinë se cila që familja ku u lindët ju. Më ta tregoni diçka më shumë për prindrit tuaj. Atër, familja ku unë kam lindur ka 5 antarë, dy prindët, vllai im i madh, motra, dhe unë jam fëmija i tretë. Të dy prindët kanë qenë punëtorë, i madh në profesionin mekanik, nëna elektroauto. Vllai i madh zgjodhi rrugën e sportit, ka qenë futbollisti ekipit Lokomotiva të asaj kohe. Me shaka i kemi pas tënë babajt që
ke bërë nga një fëmijë në çdo kongres, pasi diferencat në moshë janë 4 vjeçare. Siç thash, unë jam fëmija më i vogël. Emrin ma ka zgjedhur nëna, mamaja. Dhe tashmë të tre fëmijët jemi të rritur, secili nga ne ka familjen e tij. Por fakti që jetojmë të tre në qytetin e Durrësit, jetojmë fare pranë njëri tjetrit, na bën që të ndihemi përsëri të shumë afër me njëri tjetrin dhe çfarë ndodh sot kur ju mblidheni të gjithë familjarisht? Cilat janë, themi, ato bisedat kryesore që bëni me njëri tjetrin, mënyra se si kaloni atë pak kohë që keni mundësi? Ne mblidhemi, do thoja, jo rradhë. Përgjithsisht festat i kalojmë së bashku, e tillë ishte jo vetëm ditëlindja ime, por dhe mbrëmja e vitit të ri. Kemi plot çfarë tregojmë me njëri tjetrin, çfarë kujtojmë, shkëmbejmë humor, shaka me njëri tjetrin. Shpeshherë prindët na kujtojnë momentet të vegjelisë. Mamaja, për shumë, shpeshherë më thotë që pavarësisht faktit se e bërë ministër, për mua mbetesh gjithmonë i vogël. Dhe të tre fëmijët, kur bisedojmë me njëri tjetrin, ndihemi shumë mirë për një arsye kryesore. Pasi, siç thash, prindët kanë qenë punëtorë, na kanë rritur me shumë mund të sakrifica të treve. Dhe i gëzohemi faktit se së paku arritëm të kenë një jetë ndryshe gjatë këtyre 18 viteve të fundit. Fatmirësisht gëzojnë shëndet të plotë, shëndet të mirë. Dhe realisht kjo na bën dhe neve të ndihemi mirë dhe realisht na bën ndoshta akoma më të lidhur me prindërit tanë. Në bisedën paraprake ju më keni thënë se ngjasoni shumë me babain tuaj. Dhe cilat gjëra ngjani më tepër me të? Dhe të themi, cila është një cilësi e tij që juve ju vjen keq që nuk e keni trashëguar? Ndoshta nuk kemi kuptuar eksaktësisht. Është vërtet që ju kam thënë që ngjasoj me babain, por ngjasoj me të dy. Ndoshta përgjigja më e saktë do ishte 50 me 50. Okay. Shpeshherë, kur kam qenë i vogël, dhe ma kujtojnë dhe tani prindërit, jam ndodhur përballë pyetjes, cilën e gjej një pyetje totalisht pa vend. Nuk e di nëse bëhet më sot apo jo, cilin don më shumë, maman apo babain. Dhe vazhdimisht përgjigja ka qenë e njëjtë, të dy njësoj. Edhe përkundrejt provokimeve apo tundimeve që mund t'i bëheshin një fëmije, po the që dua më shumë maman të t'japim këtë, apo po the më shumë që dua babain të përfitosh këtë. I thatë, ka një moment në jetë, më falni. Jo, ka një moment në jetë, mendoj në cilin se cili prej nesh ndihet më i lidhur ndoshta me nënën ose me babain. Pastaj sesa i duam, sigurisht i duam të më të vogël ndyshim, kam qenë, jam ndier gjithmonë më i lidhur me nënën. Pasi për shumë arsye e vërë edhe tek fëmijët e mi, djali përgjithsisht anon pak nga nëna. Për faktin se gjithmonë ka qenë, unë i kam pastron dhe i them mama, ajo e cila përkujdesej për gjithçka, përkujdesej për ushqimin, për veshjen, për ato që ne në çdo moment duhet ishim të rregull, të pastër. Ishte e para që me cilën negocioja për ndonjë kërkesë, qoftë edhe mbështetje financiare. Pasi babai
punonte dhe ka qenë një njeri i cili ka punuar shumë. Dhe pikërisht kur ju thash që kam nga të dy, nga babai mendoj se kam përkushtimin, punë, korrektesën, nga nëna kam gjëra të tjera. Ajo është shumë e rregullt në shtëpi, pëlqen pastërtia, gjërat që edhe mua më pëlqen. Një pjesë besoj të qetësisë më tepër e kam marrë nga nëna. Babai shpeshherë disi përball një padrejtësie më impulsiv. Gjë tjetër, mama. Por nga të dy kam, si ngjashmëri fizike, nëna ndihet mirë kur i thonë që gazi të ngjan ty. Por besoj nga të dy, ndihet influenca e të dyve, jo vetëm tek unë, por edhe tek im vlla dhe im motër. Fatmirësisht jemi rritur në një familje ku qetësia dhe harmonia ka qenë prezente, gjë e cila ka ndikuar në formimin e të tre fëmijëve. Pak a shumë kemi të njëjtën natyrë, natyrisht me dallime, me diferenca, por qoftë im vlla, qoftë im motër, kemi të njëjtën natyrë. Në ato biseda, në ato momente kur i kujtohet fëmijëria, si e sjellim prindrit tuaj tek ju, gazmet o ketën fëmijë? Si keni qenë? Keni qenë i urtë? Ndoshta edhe pak i ndrojtur apo shumë çapkën? Jo, shumë çapkën. Jo, por përgjithsisht jam mbajtur si një fëmijë i urtë, gjithmonë duke pasur në konsiderat dhe definicionin i urtë për atë kohë që presupozohej kur vinte dikush në shtëpi, ti duhet rrie urtë, mos bëje shumë kërkesa. Por për pos kësaj, ndjej nostalgji për fëmirin, pasi realisht me miqtë dhe shokët e mi, cilët vazhdoj t'i kemë sot e kësaj dite, kemi bërë gjitha gjërat që një fëmijë duhet të bënte. Ktheheshim nga shkolla, me ato çantat e shkollës bënim portën, me topa lastiku, luanim futboll, pasi prindët ishin punë dhe ne kishim ato orët e lira, si thua që ishim jashtë kontrollit prindëror. Është një gjë e cila më vjen mirë që e kam bërë, dhe nga ana tjetër më vjen keq që i mbir ndoshta nuk do të ketë mundësi ta bëj, pasi gjithnjë më rrallë shohim fëmijë të cilët luajnë oborreve të pallateve. Ndjehe mirë kur shoh në gjunjët e mi, në kokë, dhe një shenja të ndryshme të fëmijërisë. Ka qenë një fëmijëri e cila i ka pasur, le të themi, të dyja. Çapkën, aq sa duhej, dhe i urtë aty ku duhej. Juve ende jeni shumë i dhënë, pra keni një pasion të madh për futbollin. Luani sot ju, apo thjesht jeni tifoz? Fakti që im vlla ka qenë futbollist ka ndikuar, pasi rregullisht me babain kam shkuar, kam ndjekur ndeshje futbolli vazhdimisht, edhe në periudhën kur im vlla luante me të rit, do të thënë afërsisht që 8 vjeç, kam shkuar rregullisht në stadium. Më pas si vlla kaloi me të rriturit dhe ndeshjet ndiheshin akoma më shpesh. Kjo ka ndikuar tek të bërit tifozi i futbollit.
Por përveç kësaj, më tepër ka ndikuar fakti se dhe vetë është sporti imi preferuar, sporti cilin pëlqej më shumë, dhe një nga arsyet kryesore është fakti se është sport kolektiv. Sportet individuale nuk më tërheqin shumë, pavarësisht edhe midis tyre ka sporte tepër të bukura, cilat i ndjek, le të themi tenisi. Por personalisht preferoj sportet kolektive, cilat ndikojnë goxha dhe në formimin e karakterit, në shpirtin kolektiv, në tolerancën, në shumë gjëra tjera. Unë deri vonë kam pas luajtur rregullisht, afërsisht dy herë në javë, në mënyrë periodike, por që nga momenti që mora pozicionin e zëvendës kryeministrit, natyrisht kjo ishte tashmë një gjë e paralizueshme, për dy arsye kryesore. Para, për shkak të kohës kufizuar, megjithëse jam përpjekur vazhdimisht, së paku një herë në javë të gjeja kohë të vazhdoja të luaja me miqtë e mi. Dhe arsyeja e dytë, pavarësisht se në rast se miqtë e mi mund të ndjekin dhe mund të ndjojnë, mund të mos t'i vi dhe mirë, një pjesë e tyre janë tashmë mbi peshë dhe e kanë vështirë që të luajnë. Por mbetet një nga sportet e mi të preferuar dhe sa herë më jepet mundësia, nuk hezitoj në çfarëdo ore t'i bashkohen miqve dhe të luaj. Po tifoz me kë ekip jeni? Unë jam me Gjermaninë si ekipe kombëtare. Fatmirësisht tani kemi një ekip kombëtar tonin për cilin mund të bëjmë tifo. U bë shumë vite që kam ndjekur rregullisht, pothuajse gjithë ndeshjet e ekipit ton kombëtar. Frekuentoj më pak ndeshjet e klubeve. Ndërsa për sa i takon klubeve sportive, nuk mund të them se kam tashmë një preferencë të veçantë, pavarësisht se Bayerni është le të themi ekipi i zemrës, por e shoh tashmë futbollin në një kundërshtim tjetër, kur ulem dhe gjej kohë që shoh një ndeshje, më ndeshje futbolli më tepër më pëlqen që të shoh një lojë të bukur, spektakël dhe rezultati është natyrisht më intereson, por jo gjëja e cila më gëzon apo më trishton në fund të ndeshjes. Përgjithsisht tashmë më tërheq më tepër futbolli anglez. Pak më parë ju thatë se ju pëlqen futbolli dhe një nga arsyet është fakti që është një sport kolektiv. Ndiheni mirë ju kur jeni mes shumë njerëzve apo preferoni në përgjithësi të jeni më i tërhequr? Jo thjesht në sport, flas. Jo, kuptoj. Si njëri. Unë ndihem shumë mirë midis shumë njerëzve. Shpeshherë njerëz cilët më njohin në distancë, surprizohen kur jemi bashkë në tavolina, pasi në funksion edhe të ambientit besoj se ditë të përshtatë mirë. Më pëlqen humori, bëj humor, pranoj humor, tregoj bërsaleta. Dhe shpeshherë njerëzit surprizohen, pasi kanë një imazh të një njeriu tepër serioz. Po me vetmin, se keni marrëdhënien? Dëshironi ndonjëherë të jeni vetëm? Dhe keni ndjerë që si thuash për të kuptuar veten, ja keni arritur më mirë mban nëpërmjet të tjerëve apo nëpërmjet një marrëdhënie që secili prej nesh ndërton për ne me veten e tij? Vetmia është gjëja që pëlqej më pak. Dhe është gjëja e cilën nuk do ta pëlqeja kur. Natyrisht, njeriu mund të ketë apo ka momente në të cilat kërkon që të analizoj apo të reflektoj mbi diçka dhe kërkon një qetësi apo disa momente që të jetë vetëm. Por momente tilla unë personalisht do t'i përkufizoja si tepër të vogla, të shkurtra,
dhe vetmia do t'ishe gjëja e cila nuk do të dëshiroja kur. Për se cilin për nesh, ndodhit e fëmiris dhe të adoleshensës janë shumë të rëndësishme për atë që ka do t'jemi në të ardhmen. Por në fakt për ju, cilin kujtoni me më shumë nostalgji dhe cila mosh besoni se ka ndikuar më tepër? Adoleshenca apo fëmiria? Është disi e vështirë të ndash eksaktësisht se cila ka ndikuar më shumë. Tani që jemi bërë vetë prindër dhe kryesisht bashortja lexon më tepër libra apo literaturë që ka të bëjë me nga nga shtatë zëna, me fëmirin e vogël, etjere, etjere. Rezulton që fëmijët e vegjel kanë një zhvillim tepër të vrullshëm, kur janë tepër të vegjel. Në ato vite formohen karakteri kryesor, më mirë me detaje mund t'i sqaroja dera se në cilat mosha dhe periudha. Por besoj se cilëdo vit, cilëdo periudhë e jetës një njeriu ka ndikimin e vet tek ai. Dhe natyrisht kur i thras memorjes, kujtoj plot ndodhi, plot ngjarje, qoftë nga fëmiria, qoftë nga adoleshenca. Po si ka qenë adoleshenca juaj? Themi ato ndryshimet e pare që pson çdo djalë në moshën e adoleshencës, historitë e para ndryshe me shoqet. Besoj se për kohën dhe për mundësitë që na jepte koha, ka qenë një adoleshencë tepër e këndshme. Unë jam pak kundër asaj teorisë që Brezion ka qenë brezi më i mirë, brezi që po vjenë. Se cili brez ka momentet e ti të mira, të bukra, për kushtet që kanë qenë ato vite kër ne kemi qenë adoleshent, unë ruaj kujtimet më të mira. Jam një njeri cili mendoj se ajo që e bën një njeri, e bën jetën e dikujt të lumtur, nuk është domosdoshmërisht pasja e maksimumit të çdo gjëje. Por, ndoshta fjala shfrytëzim nuk është fjala e dur, por shfrytëzimi në maksimum dhe me eficiencë atyre mundësive që t'jepen. Besoj se... Dhe cilat që janë këto mundësi? Dëgjonit ju muzikë të huaj, e kishit këto... Këtë fatë të themi, atër, dhe si arktoheshit me njëri tjetën njashtë shkollë? Atër, një nga pasionet e tjera të mija, e cili vazhdojnë tjeti tjilë dhe sot, është pikërisht dëgjimi i muzikës. Kemi pasur në shtëpi një radio të vogël, ato radio të vjetra me lampa. Unë kam pasur një pasion për elektronikën, i bëja një lidhje me antenën e televizorit, në mënyrë që të kapeshin, të përforcojë sinjali dhe të dëgjoheshin më mirë stacionet. Çdo diçtunë mbas ditës, së bashku me motrën, dëgjonim Hit Parade tek stacionet italiane, më pas kanë qenë disa stacione slave, por kryesisht tendencat ishin në muzikën perëndimore. Si qytet bregdetar, kishim mundësinë që në ato pajisjet primitive, kanaçet të quhetura ato asaj kohe, kryesisht gjatë sezonit të verës, të ndiqnim disa stacione italiane dhe lidhja me muzikën ka qenë dhe vazhdon të jetë një goxha e fortë dhe e qëndrueshme. Po sot çfarë dëgjoni? Si ka ndryshuar shija juaj muzikore? Nuk mund të them se ka ndryshuar shumë. Përgjithsisht, më pëlqejnë rrëma pop, balada. Përpiqem që kur dëgjoj një këngë, të dëgjoj dhe tekstin e saj.
kam në memorje shumë këngë, por nuk jam I fiksuar në sensin që eksaktësisht di emrin e grupit apo eksaktësisht titullin e këngës, në që vit është kënduar edhe kush e ka kënduar. Por vazhdoj dhe sot e kësaj dite, dëgjoj shumë, kur udhëtoj në makinë apo në shtëpi në mëngjes kur zgjohem shpesh herë, në mënyrë që t'i kultivoj dhe fëmijëve ndez radion dhe përpiqem të jem në këtë kategori muzike. Po me letërsinë, cili ka qenë, themi, romani parë ose libri parë artistik që keni lexuar për te letërsisë për fëmijë që na ka shoqëruar sigurisht të gjithëve? Është vështirë të më kujtohet titulli, por kryesisht në ato vite të adoleshencës përpiqesha të lexoja libra të cilat më rekomandonte babai. I cili edhe sot e kësaj dite vazhdon të lexoj, është një lexues shumë i rregullt. Dhe unë shpeshherë librat artistik që ble para se të çon në shtëpinë time, ja çoj babait pasi ai i lexon rregullisht. Nuk mund t'ju them eksaktësisht se cili ka qenë romani i parë, por di dhe më kujtohet që në fëmijëri kam lexuar, s'të lexuar disa herë Jules Verne-in, pothuajse të gjithë librat e tij. Më pas është kaluar në libra të tjerë. Më duhet të pranoj, më duhet të them, nuk është se kam pasur një raport të vazhdueshëm, të qëndrueshëm. Ka pasur momente, periudha që i jam përkushtuar më tepër literaturës profesionale, gjuhëve të huaja. Tani, her pas here, përpiqem të gjej kohë hapësirë që të lexoj literaturë artistike apo libra historik, politik. Një nga ëndrat tuaja të fëmijërisë ka qenë që ju të bëheshit në të ardhmen inxhinier elektronik. Por në momentin që ma that, në fakt u bëra shumë kurioztar, si ka mundësi që një fëmijë i atyre kohëve të ketë një ëndër të tillë, sepse ne kemi patur minimumin e elektronikës në shtëpi, nuk e di, një televizor, një radio dhe një frigorifer. Pra si lindi të themi dëshira? Dhe përse ju nuk arritë do të aktheni në realitet këtë? Pavarësisht faktit se pajisjet elektronike kanë qenë vërtet të kufizuara, kam qenë një fëmijë i cili dhe me lodrat që luante, përpiqesha ti zbërtheja dhe me kujdes dhe ti mbërtheja, po me kujdes pa i humbur funksionin e tyre. Më pas besoj dhe kjo ka qenë edhe një nga shtysat ndoshta kryesore, kam qenë fare i vogël kur blem televizorin në shtëpi dhe njëri nga dajat e mi, vllai i nënës, vinte dhe sa herë kishte në një problem, e hapte, ndërhynte, dhe unë gjithmonë i rria pranë dhe shikoja televizorin nga brënda, dhe fillova të kuptoj të marrë disa njohuri fillestare, së paku për pjesën mekanike të funksionimit të televizorit, pasi përveç televizorit e asaj kohe kam pasur një mulli cili punonte mekanikisht. Kjo besoj ndikoj. Përveç kësaj, nga revistat që kam pas lexuar me tepër kuriozitet në atë kohë, ka qenë revista Pionieri, e cila ka pasur dhe një kronik për kuriozitete, teknologji, dhe kryesisht aty shpeshherë flitej për zhvillimet e Japonisë, pasi ndoshta Japonia nuk shihej si një vend shumë imperialist dhe kjo ndoshta mund të ishte arsye. Dhe kjo shtonte dëshirën dhe afeksionin për elektronikën, e cila ishte një pasioni imi. Po nuk mundet dot studionit për të? Nuk mundet studioj dot për elektronik. Unë kam mbaruar gjimnazin në vitin 1987. Dhe nuk mu dha mundësia që të vazhdoja shkollën e lartë,
pavarësisht rezultateve të mira, atëherë shiheshin dhe çështje të tjera. Nuk do ta quaj as fatkeqësi, as fatmirësi, por pjesë të jetës familjes sime, mamaja konsideroi familje me biografi jo të mirë. Dhe kjo më penalizoi që të mos të mund të ndiqja shkollën e lartë. Më penalizoi nga kjo anë, por më favorizoi nga disa anë të tjera. Pasi realisht, pavarësisht se isha 18 vjeç, nuk më dha mundësia që shkoj në shkollë. Pavarësisht emocioneve negative që ndjeja, konstatova apo më plotësua ajo që unë kisha bindje, se ka dhe miq të mirë, ka njerëz të cilët të gjenden pranë. Kanë qenë momente shpeshherë tepër të vështira, pasi ndoshta këtë radhë mund të ta lë modestinë më një anë. Në rast se në gjimnazin ku unë kam studiuar, Gjergj Kastrioti, do të vinte një bursë vetme, atë e meritonte një vajzë, e cila ishte absolutisht shumë nëse e mirë. Në rast se do vinin dy, ishte një konsensus i gjithë dhe e dyta më takonte mua. Kjo nuk ndodhi. Unë detyrova të filloj punë si ajustator dhe përfytyroni një të ri 18 vjeçar i cili dëshironte, ndronte që të studionte, t'i bashkoj shokve dhe shoqeve të ti, cilët shkoni studionin në Tiranë, unë dilja në mëngjes për shkuar në punë, me robe doku, me bukën me vede, ndërsa shokët e mi bënin një pjesë rrugët të përbashkët, unë mundosha edhe të fshihesha shpesherë, pasi fillimisht më ngarkonte emocionalisht, por thash të tikoj për mirë, unë përpiqem të shoh të gjitha gjërave anët pozitive, jo anët negative, pasi realisht shokët, shoqet e mi më të mirë më gjendeshin pranë, më jepnin kurajon se mos u mërzit se një vit kalon shpejt, do të vi viti tjetër. U punsova si ajustator dhe më pas një viti, bile e bukra u thira edhe për ushtar, por me pak ndërhyrje, me prezantimin e faktit se unë do të shkoja studioja vitin tjetër, më dha mundësia që të shtyej ushtria për një vit. Më pas vitin tjetër, më duhet pranoja çfarë më ofroi. Në 88-ën, inxhinieri i ndërtimit nuk është se ishte një degë preferuar, pasi bënte pjesë në kategorinë e profesioneve tepër të vështira. Më dha inxhinieria e ndërtimit, fillimisht me pak hezitim, por në momentin që fillova, në momentin që pash se nuk i kisha humbur reflekset e shkollës, pavarësisht një viti pushim, e mora me tepër seriozitet dhe me tepër pasion, dhe falë këti seriozitetit dhe pasioni, pata dhe rezultate tepër të mira, të cilat, si që tash më parë, bënd që unë të emrohesha pedagog. Po në fakt, arkitekturën, kur e keni dashur, realisht, thatë me pasion, po që në fillim, ishit ju dakord dhe përqenit? Unë jam inxhinier ndërtimi, arkitektura është degë tjetër. Pasioni natyrisht erdhi gradualisht, por një nga shtysat, apo ka dy momente që mund t'i kujtoj marrëdhënieve qoftë edhe me prindët. Kur mbarova gjimnazin dhe mbeta pa shkollë, i mat më kujtohet fare mirë, ka thënë që pavarësisht faktit se jetë 18 vjeç, do të mbështes çdo vendim tëndin, mos u mërzit, ne jemi këtu, jemi bashkë, do të bëjmë përpjekje që vitin tjetër të marrësh ato që takon. Më pas, kur më dha lajmin që isha përzgjedhur për të shkuar në inxhinierin ndërtimi,
e mora me jo me shumë dëshirë. Por I matë, pavarësisht se të tashë ka qenë mekanik, ka punuar në mekanik në ndërmarrje në ndërtimit në Durrës, dhe ka pasur një oje me shumë ingjenjerë të ndërruar, pasaj kohë, një pjesë të tyre janë dhe sot. Dhe me shumë takt, më thotë që ja, kemi shembull, një pjesë të tyre I kishim dhe komshi në palatë. Ja, më thotë, ke shembull ingjenjerë. Filanin, ingjenjerë, filanin. I shikon, fëmijët e tyre I kisha dhe I kam shok sot e kësaj dite, njerëz të nderuar, të respektuar. Është një profesion I bukur. I bëri një përshkrim tepër të këndshëm. Dhe siç thash, unë e mora me seriozitet. Dhe natyrisht gradualisht më shtua dhe pasioni dhe dashuria për atë profesion, të cilin mendoj se duhet ta respektoj dhe ta vlerësoj, pasi realisht më ka dhënë shumë. Larg politikës, e shihni vetën dhe nëse po, cila mendoni se do të jetë arsye për cilën nuk do të rriqeni, themi nga politika? Natyrisht... Apo nuk se keni menduar ndo një? Jo, është diçka që natyrisht cili do I kalonë për mëndje, Së pari, do të shija veten jashtë politike në momentin që nuk do të votohesha më. Kjo do të ishte gjëja e parë që do të bënte së paku për një periudhë, 4 vjeçare apo të di se si ti referohemi, të ndihesha jashtë politike. Për të tërhequr pa ndonjë shkak, pa ndonjë motiv, nuk besoj se është momenti. Unë e thash që unë kam hyrë në politikë për të dhënë gjithçka që unë mendoj se mund t'jap. Në momentin që do të ndjej vetë se nuk kam çka jap më, pa më të vogël më dyshje, unë do të tërhiqesha. Momenti që unë zgjodha për të hyrë në politikën aktive, pasi Në 90-të unë isha student dhe kam marrë pjesë aktive në lëvizjen studentore. Që në momentet e para jam antarësuar në Partinë Demokratike. Më pas në dallim apo ndryshim nga një pjesë e miqve dhe shokëve të mi të asaj kohe, cilët u aktivizuan më shpejt, gjykova se do ishte shumë më mirë që unë t'i përkushtohesha profesionit. Të piqesha profesionalisht, të arrija një moshë kur realisht nuk kisha që jepja politikës. Besoj se 2005-a e kam bindje ishte momenti I dur, kur unë tashme isha formuar në profesion, kisha zgjeruar rrethin e njohjes në qytet, dhe besoja dhe besoj se kisha diçka për të dhënë. Në momentin që nuk do të kem më, në momentin që të tjerë, më të ri, më të aftë, më të pranushëm për kohën do të vinë, pa më të vogël ndryshim, dhe me shumë kënaqësi do të t'i liroja vendin. Do të ndalesha tek misit tue, që në fillim të bisedës teksa po kujtonim 40 vjetorin tuaj, më treguat se kishit pra prezent në fest shumë miq, madje që të fëmijërisë. Keni ruajtur marrëdhënie të vazhdueshme dhe a keni ndjerë në ndonjë moment të zhgënjim nga miqësia ose nga miqtë tuaj? Miqësia është një nga gjërat të cilat vlerësoj më shumë. Jo pa qëllim thash parë që gjëja që nuk do të shëroja kur do t'ishte vetmia. Vazhdimisht, kurdoherë, në cilin do pozicion, kam ruajtur raportet, kontaktet me miqtemi. Dhe ajo që kam vlerësuar më shumë tek miqt ka qenë pikërisht fakti se këto marrëdhënie nuk janë ndikuar as pak nga pozicioni im. Nëse kam qenë qytetar I thjesht, nëse kam qenë deputet, zëvendës kryeministër apo ministër.
A jam zgonjur nga misia, të të thoja jo, pavarësisht se mund këtë pasur raste që si çdo të themi rrall, si çdo shoqëri apo miqësi mund ketë ulje apo ngritje. Unë e thash, më duket që përgjithsisht mundohem të shoh gjithmonë gjërat në sensin pozitiv. Mundohem ta shoh godën gjithmonë gjysmën plot. Është një këngë që thotë gjithmonë shiko anën e ndritshme të jetës, dhe unë në kjo anë jam fokusuar. Personalisht, besoj se është një virtyt, një gjëte për pozitive, që të bazosh të eksperia që të gabosh është humane, të falesh është hyjnore. Që këshu pavarësisht në një rast të veçantë, përgjithsisht, apo saksisht nuk më rezulton që të kem humbur në një mikë. Do të shkëputemi sërish për një hapësirë publicitare, të ndërruar miq që ndronë me ne, pas pak do të zbulojmë diçka më shumë për familjen aktuale të zotit Gazmend Okena. Them në studio, falemderit që qëndruat me Blu. Zotë Oketa, ju jeni i martuar me zonjën Adela, ajo është ekonomiste. Keni, si që përmënda dhe gjatë bisedës, dy fëmi, Anën 9 vjeç dhe Jonin 5 vjeçar. Por do të ndaleshat tek njohja juaj, ose tek dashuria, e cila në mos gabe ka qenë me shikim të parë. Pak njerës besojnë tek dashurit me shikim të parë. Ju vetë besoni deri në qastin që e provuat? Tani, në mos gabe këtu e 12 vjetë më parë, kur jemi njohur me Adelën, ka qenë, mos gaboj, diku në stacionet italiane dhe një emisionit i tillë, Colpo di Fulmine. Colpo di Fulmine. Dhe ndoshta ishte edhe pak si shprehje, të themi, e modës. Realisht ka qenë një dashuri me shikim të parë, një njohje me shikim të parë, por më pas në mirë funksionimin e kësaj dashurie, e marrëdhënies sonë, ka ndikuar mënyra se si ne kemi ditur të sillemi me njëri tjetrin, se si të trajtojmë njëri tjetrin. Natyrisht, ajo ka anën e vetë emocionale të bukur, kujtojmë shpesh ditën dhe momentin e parë kur jemi njohur, por më pas, ecuria natyrisht nuk është se është bazuar gjithçka vetëm në këtë njohje, në këtë shikim të parë. Sa ka ndikuar profesionet që ju keni tek marrëdhënia? Bashkëshorti ju është ekonomiste, ju jeni... Adela është ekonomiste, politikan. Unë inxhinier në kohën që jemi njohur, tani politikan. Besoj se edhe kjo ka pasur efektin e saj. Ekonominë e shtëpisë besoj, ndonë bashkëshorti. Mund të them që po. Ka ndikuar, natyrisht, është një nga profesionet të cilin jo për faktin se ka bashkëshortja ime, por cilin realisht e kam respektuar dhe vlerësuar gjithmonë. Në ato momente që unë u zhgënjeva nga fakti që nuk më doli e drejta e studimit, në vitin e dytë të treja kërkesat i kisha bërë për ekonomik. Por më tepër se sa profesionet, besoj, jam i bindur që kanë ndikuar karakteret dhe ajo që thash pak më parë, mënyra se si kemi ditur të ndërtojmë një raport tonë. Po keni më shumë të përbashkëta apo të kundërta me njëri tjetrin dhe mendoni që për të patur se tu është një raport sa më të mirë bashkëshortor, duhet që në çift të gjehen më shumë të përbashkëta apo të kundërta? Kësaj pyetje unë do t'i përgjigjesha në këtë mënyrë. Më tepër se sa të përbashkëta apo të kundërta për të përpjekur për të gjetur këtë raport, mendoj se në një marrëdhënie bashkëshortore ndikon fakti sa të përgjegjshëm janë këta dy persona. Kam dëgjuar afërsisht para 5 apo 6 vitesh një emision tek BBC-a,
i cili referoi pikërisht kësaj teme, sa zgjat një dashuri, kur e ka kohën e maturimit, pikun etj etj. Asnjë studim, të paktën sipas atij emisioni, nuk kishte arritur të thotë se një dashuri zgjat X vite e ka kulmin e saj në atë moment. Por ajo që e bën një jetë bashkëshortore të qëndrueshme është pikërisht përgjegjësia e këtyre dy personave, të cilët vendosin që të krijojnë një familje. Përgjegjësia që ata kanë, jo vetëm për fatet e njëri tjetrit, por më pas për fatet e fëmijëve. Që kështu besoj, kjo është gjëja e cila ndikon shumë në raportet në çift, më tepër se sa fakti, se sa të përbashkëta apo sa të kundërta kanë. Natyrisht ato kanë peshën e tyre, pasi dy persona të cilët kanë prirje krejtësisht të kundërta, më ishte e vështirë sa do të përgjeshëm që të ishin që të bashkëtonin. Por në rast se kanë drejtime, le të themi, thelbësore, kryesore, ku ato konvergjojnë, besoj se ky është një element tepër i rëndësishëm. A mund të na përshkruani, është shumë e vështirë, po do t'i lutesha të përpiqeshit, të na përshkruani me pak fjalë momentin në të cilin lindi Ana. Momentin e parë që ju bët baba. Me pak fjalë, do shta, ose, ose dhe me shumë. Se sa do t'isha në gjendje, por realisht ka qenë nga ditët më të bukura të jetës sonë bashkëshortore. E mbaj mend, qoftë unë, qoftë Adela, fare mira të natë. Të dy fëmijët, qoftë Ana, qoftë Joni, kanë lindur në Tiranë. Doktori i nderuar Alim Kosova ka asistuar të dy shtatzanit e Adeles. Ana ka lindur me 19 tetor, 1999. Atë natë, deri në mbrëmje vonë, ishim tek prindet e mi. Pas darkë vonë, shkuam në shtëpi, banonim fare afër prindeve të mi. Dhe në mesnat, Adela jep alarmin, nisemi për në Tiranë, vim në urgjencën e Tiranës. Dhe diku nga ora 4, 4:30 e mëngjesit, binte pak shi atë natë. Unë kisha zbritur pranë hyrjes së maternitetit dhe isha në makinë duke dëgjuar muzikë dhe po dremisja kur vjen dikush i bie xhamit makinës dhe më njofton që Adela kishte lindur, pasi fillimisht doktoresha ndoshta edhe për të më qetësuar më tha që lindja do të jetë nesër diku rreth orës 7 deri në 10 në këtë periudhë. Realisht e kemi shijuar shumë lindjen e vajzës Anës. Pa më të vogël më dyshje, ka ndikuar jashtë mase pozitivisht dhe në raportet tona. Të njëjtën gjë ka bërë dhe Joni. Prindrit në përgjithësi thurin ëndra nga më të ndryshmet për fëmijët e tyre. Dhe besoj që si Ana, si Joni tashmë duhet të kenë filluar të shfaqin, themi ato pasionet e para të fëminisë. Po ju çfarë dëshire, çfarë ëndra keni për ta? Si ishini në të ardhmen, ose si do të dëshironit që t'ishe? Natyrisht që është të jetë njerëzore që çdo prind të ndrojë për fëmijën e tij. Por ajo që përpiqem unë, së bashku me Adelën, pavarësisht se fëmijët janë të vegjël, nuk do të dëshiroja që të interferoja shumë në ëndrat e tyre. Do të dëshiroja që t'i ushqeja ëndrat e tyre. Ajo që ka unë bashkë me Adelën kemi objektiv është rritja në radhë parë e dy fëmijëve me objektivin që të bëhen qytetarë të mirë, të bëhen njerëz të mirë edukuar, të sjellshëm, njerëz të cilët të synojnë në çdo ditë të jetës së tyre që gjithçka të arrijnë në punë.
Më pas se do të bëhen inxhinier, ekonomist, arkitekt, mjek, politikan, është gjëja më pak e rëndësishme. Cili do profesion, për mua është i vlerësuar, është i respektuar, rëndësishme është që njeriu jetën e tij ta ndërtojë, theksoj edhe një herë me punë të ndershme, dhe të mos i trembet punës. Kjo është një ëndër, ndoshta mund të tingëllojë thjesht, por kjo do të ishte dëshira për fëmijët e mi, dhe natyrisht në momentin që ata do të vi koha, do të rriten, do të fillojnë të flasin më qartësisht për ëndrat e tyre, do të përpiqem siç thash që ti mbështesim, ti ndihmojmë, në rast se do të kërkojnë këshillën, natyrisht nuk do t'i mungoj asnjëherë. Le të njihemi në këtë çast më mirë me familjen tuaj. Do të ndjekim disa foto personale. Faleminderit që na e keni mundësuar. Do të kemi gjithashtu mundësi të zbulojmë diçka më shumë edhe rreth takimeve profesionale që ju keni patur. Shohim foton e parë dhe le të përcjellim emocionin dhe kujtimin që ngjallte kjo dhe për të shikues. Foto imja në kopësht, jam pikërisht e ideali me dorën mbi sy për të mbrojtur nga dielli. Është kopshi me të hasa, i cili ekziston dhe sot e kësaj dite. Pavarësisht faktit se fatkesisht është i rrethuar me disa ndërtime gjigande. Këtu jam unë. Afërsisht një vjeç, nga fotot cilën mamaja ka ruajtur me shumë kujdes. Të kemi konsiderat faktin që fotografitë atyre kanë qenë jo fort si që është në ditët e sotme. Këtu jam në klasë të tretë apo të katërt, pasi kam dy fotografitë në gjashme dhe ajo që më gëzon kur shoh fotografi të tilla është fakti se pothuajse me pjesën më të madhe të atyre që i kam pasur shok dhe shoqe klase, vazhdoj të kem kontakte, vazhdojmë të jemi miq të mirë, dhe me mësuesen që është aty, mësuesen Sadeden, aktualisht ndodhet në Itali, por shkëmbejmë telefonata, mesazhe, urimi. Sa herë më shet në media, më qonë gjithmonë dhe një mesaj. Këtu jam unë me maman dhe gjyshen, gjyshet cilën e kam dashur shumë, për shumë arsye. Së pari ka qenë, si çdo gjyshe, një gjyshe e mrekullueshme. Kjo është mama e mamës. Ka qenë e vetmja gjyshe që unë kam arritur të njohë. Pasi prindrit e babait nuk jetonin kur unë kam lindur. Një gjyshe e cila ka ditur gjithve të na dhuroj shumë dashuri. Këtu jemi në një aksion mistri, pikërisht sa po kishin filluar vitin e parë të gjimnazit, dhe janë nga fotot që i ruaj me shumë nostalgji, pasi përsërisht dhe njëherë që të po thuaj se të gjithë personat që janë atë fotografi vazhdojnë të jenë miqtë e mi dhe miqë nga më të mirët. Këtu. E kam përzgjedhur këtë fotografi për disa arsye. Këtu jam pikërisht në vit të katërt, dhe absurdi i kësaj fotografie është se më shkërkuar për të vënë në tabelën e nderit të shkollës, pasi isha nga nxënësit më të mirë, dhe pak muaj më vonë nuk më dha drejta e studimit. Arsyeja tjetër është se ai xhupi të cilin mbaj veshur është një xhup të cilin për shumë vite kishe veshur i mbla. Me gjitha të, pavarësisht i fakti, tash kë fotografi më banë të gjitha anën komike dhe kujtime.
Këtu jam po në gjimnaz, në fushën e shkollës Gjergj Katrioti, luanim shpesh futbol, pavarësisht faktit se aty është një top basketbolli në këmbë. Ajo është një fanel e Interit, por mbrapa mban numrin e Karl-Heinz Rummenigge, nga futbolistët më të shquar dhe më të dashur për mua të ekipit gjerman. Këtu jam pothuajse të njëjtët shok dhe shoqe të cilët ishin atë fotografinë e vitit parë gjimnazit në atë aksionin e Misrit. Këtu jemi në ashtu quajturën mbrëmjet maturës, të cilën ne kemi bërë si klas në një ambient më të... Kjo është kuptohet pare qartë, është një fotografi e ditës martesës. Afërsisht 10 vite më parë, në shtator të 98-ës. Kjo është një fotografi e Anës dhe Jonit. Joni këtu ka qenë disa muajsh. Kan një diferencë 4 vjeçare me njëri tjetrin. Duhen shumë. Jemi shumë të kënaqur se Ana realisht ndikon tepër pozitivisht dhe tek vllai, është tepër tolerante, e don shumë. Joni nga ana tjetër na kënaq, sidomos mua pasi realist sillet si djalë. Kjo është një foto e bërë pak çaste mbasi akoma nuk ishte shpallur rezultati zyrtar, por në të gdhirë të katër korrikut kur kutitë e votimit numëroheshin, rezultati ishte i qartë që unë do të isha fitues në zgjedhje dhe Adela më solli fëmijët në atë qendrën, në shtabin elektoral ku unë rria. Dhe është një kujtim shumë i bukur, edhe këtu momenti kur kanë ardhur në fillim fëmijët, pasi edhe ata e kishin ndjerë. Kjo është pikërisht i njëjti moment. Kam përzgjedhur këtë foto për thjesht për të shprehur mirënjohjen dhe respektin për gjithë ata njerëz të cilët më kanë mbështetur gjatë fushatës dhe vazhdojnë të mbështesin edhe sot. Kjo foto është nga udhtimi im i parë si ministër mbrojtje jashtë vendit. Ka qenë pikërisht udhtim në Afganistan. Është një foto në Kabul, ku ne kemi një togë prej 23 vetësh dhe një ekip mjekësor. Ka qenë si shtash udhtimi im i parë si ministri i mbrojtjes dhe vërtet jam ndjerë shumë mirë. Ishte vërtet një kënaqësi që dhe një do ta quaj edhe një fillim i mbar i punës të takosh ushtarakët të cilët janë në mision, japin kontributin e tyre, nderojnë realisht flamurin e vendit. Këto foto pastaj duhet i keni marrë nga sektori i medias, pasi nuk jo kam sjellur unë. Kjo foto është bërë në Kruj, gjatë vizitës që bëri zëvend sekretari i shtetit, zoti Englund, së bashku me bashkëshorten e tij. Mbas drekës zyrtare, vizita mbylli me një vizitë në Kruj. Kryeministri Berisha na bëri një surprizë të këndshme, mbas drekës u bashkua grupit tonë dhe jashtoi kënaqësinë asaj vizite. Kjo foto është nga samiti i Bukureshtit, ku para fillimit të punimeve patëm kënaqësinë të takoheshim dhe të shkëmbenim disa momente me presidentin Bush, të cilin kam pasur kënaqësinë të takoj edhe gjatë vizitës si në Tiranë. Kam pasur kënaqësinë të merrem dhe të kryesoj edhe grupin i cili u mor me organizimin e vizitës, pritjes.
Kjo foto është po në Afganistan, gjatë vizitës, si shtash, time të parë. Kjo foto duhet tjetë në Herat. Përse para arsit tue nuk ishën shkuar në Afganistan? Nuk ditë të ketë në një arsye zyrtare, që për këtë fakt nuk jam bërë kurioz që të di një fakt të tjilë. Mendova se do t'ishte gjëja më e mirë dhe gjëja e durë që t'i bëjë një vizit u shtarakve cilët kanë vite e vite që shërbejnë në Afganistan. Kjo foto është një foto e bërë me shoqatën Dursi, pasi të quajturit Dursak bën pjesë në ato gjëra që më japin kënaqësi. Jemi në një takim me shoqatën Dursi, ku unë si zëvendës kryeministër kam qenë në atë kohë, isha i ftuar, kryetari i bashkisë, prefekti dhe zotëritë e nderuar janë Dursak të vjetër. Kjo është një foto e familjes Oketa, me përjashtim të time motre, e cila ka shumë vite që ka ndruar mbi emër. Por prapë, ne kur bëjmë shaka me bashortin e time motre, i themi që mban akoma mbi emër Oketa. Do më në atë foto ishin dy prindët e mi që janë dhe këtu, nëna, babaj, këtu është time motër dhe unë. Jemi në shtëpi me time motre këtu. Kjo është një foto po e familjes Oketa, po e familjes sime. Është bërë vjetë pranë festave të fund vitit. Është një kujtim i bukur. Të jam unë me dy fëmijët, Anën dhe Jonin, cilët realisht më durojnë momente tepër shpëllëse, tepër të bukura, dhe janë të dy gjëja më e bukur që marrëdhënia bashkëshortore, qoftë mua, qoftë Adeles, në ka dhuruar. Tu jam unë me maman time, me cilën vazhdoj të kemi një raport veçantë. Pavarësisht faktit se me të drejtë më kritikon shpesh, se nuk shkoj t'i shoh aq herë sa që ato do të dëshironi, që kuptohet do t'ishte çdo ditë. Por, pavarësisht kritikave, natyrisht, dashuria e nënës mbetet gjithmonë. Nuk ka ndryshuar. Kjo është foto po në Afganistan, gjatë vizitës ime të parë. Nuk e di përse keni përzgjedhur, por ndoshta për faktin se është flamuri shqiptar dhe besoj që personi që ju ka rekomenduar e din lidhjen time me flamurin. Këtu është momenti që kemi zbritur në Afganistan. Kjo foto është në xhamin e Etembeut në Tiranë, është bërë ditën e Bajramit, që koincidoi dhe me vizitën e zëvendës sekretarit të mbrojtjes, zotit Tinglën. Është një kujtim me të vërtetë shumë i bukur për dy arsye. Arsyeja e parë, siç thash, koincidoi në ditën e Bajramit dhe zëvendës sekretari i Tinglën shprehu dëshirën që të bënte një vizitë, të njihej me këtë xhami. Unë, gjatë vizitës sime të fundit që takova dhe zëvendës sekretarin, më dha këtë fotografi me nënshkrimin e tij pikërisht për imamin e xhamis, dhe gjëja më e bukur ishte se në zyrën e tij ai kishte varur pikërisht dhuratën që imami i bashkisë i dhuroi zotit England, pikërisht një pamje e xhamis e Etembeut në Bakër. Dhe ana tjetër që realisht e bën një kujtim shumë të bukur për mua personalisht këtë, është fakti se ja transmetova dhe imamit momentin që i dorëzova fotografinë e firmosur nga zoti England,
është fakti se dhe unë personalisht kam gjelur jashtë mase I surprizuar me mënyrën se si qoftë imami I bashkisë, qoftë një zotri, nuk më kujtohet funksione, po që është aty në foto, një mënyrë tepër dinjitoze që ata I bën qoftë përshkrimit historik të xhamisë, qoftë marrëdhënieve fetare, midis të gjitha feve në Shqipëri, as pak me nota të fryra, por me një demonstrimi një tolerancë fetare, dhe thash ngela jashtë masë I surprizuar, pasi përveç këtyre aspekteve, ditën me shumë mjeshtëri dhe shumë zgjuarësi, të shprehin dhe mirënjohjen dhe falënderimin për Kosovën. Dhe pikërisht gjitha këto e bën një kujtim shumë bukur për mua atë fotografi. Ajo fotografi është bërë në 40 vjetorin e ditëlindjes sime, do më thonë afërsisht një muaj më parë. Kjo është një fotografi të cilën ja kam bërë unë dy prindërve të mi, dhe është realisht një fotografi shumë e bukur, e vendosëm në një kornizë. Adela më pas merret me këto çështje dhe I ka vendosur në një kornizë shumë të bukur dhe është vërtet e bukur. Kjo është një nga fotografitë më të veçanta dhe më të bukura që ne kemi në familjen tonë. Së pari na pëlqen si fotografi, pasi jemi të gjithë ne. Së dyti lidhet me një ditë dhe një datë shumë të veçantë. Për familjen tonë, foto është bërë eksaktësisht me 1 maj të vitit 2006 në Pogradec. Dhe arsyeja që e mbaj mend shumë mirë këtë foto dhe këtë datë është se pas kthimit nga Pogradeci kemi pësuar një aksident shumë të rënd automobilistik. Dhe fatmirësisht e kaluam me disa pasoja, ku më rënd u dëmtuan fëmijët. Ana, e cila ishte 6 vjeç, në klasë të parë, theu një këmbë, Joni psoi një çarje në kokë, dhe vetëm vendosja e rripave na bëri që të kalonim me dëme minimale. Është një fotografi e cila, siç thash, ka kujtime tepër të veçanta. Na kujton një ditë shumë të bukur që kemi kaluar në Pogradec me 5 miq të tjerë, me gjithë familjet e tyre, me fëmijët e tyre, e cila fatkesisht në kthim u prish nga ky aksident, por fatmirësisht kaloi në mënyrën më të mirë, le të them. Sot e këta kemi mbritur në fund të bashkëbisedimit tonë. Për mua që shumë këndshëm, nuk e di për ju dhe si ndiheni në përgjithësi në këtë lloj programesh televizive. Unë kam shumë të vështirë që të flas për veten time. Nuk mund të them se nuk u ndjeva komod, u ndjeva shumë komod. Shpresoj që edhe telespektatori që na kanë ndjekur dhe të temi tjetë knaqur nga kjo bisede jona dhe nga ky rëfimimi. Jam I sigurt për këtë. Unë ju falenderoj nga zemra që gjetët kohën dhe që rëfyjet me shumë sinceritet se temi ndodhit kuresore ose më pikante tjetësue, sepse gjithë shka sigurisht nuk mund të rëfejet një program televiziv edhe për shkak të kohës. Dhe me qënë se jemi në vitin 2009, do tjetë një vit elektoral, një vit temi ndoshta me shumë luft politike, unë uroj që tjetë sa më I mbarë për ju. Faleminderit për ftesën, ndërsa përsa I takon vitit elektoral, besoj se nuk do tjetë me tensione politike, dhe unë do të uroj që t'ishtë një vit I mbarë në rratë parë për gjithë shqiptarët. Besoj dhe uroj që pas 2 muajsh të gjithë pashku do të kemi një fest të madhe, që do tjetë fest e antarësimit në Shqipërisë në NATO, dhe pikërisht zgjedhjet e ardhshme duhet të jenë të tilla që të demonstrojnë që Shqipëria, ashtu siç thash në fillim të bisedës, realisht
e meriton antarësimin me drejtat plota në NATO. Jam I sigurt se politika shqiptare do ta dëshmojë këtë. Nga zemra edhe njëherë ju uroj gjithë të mirat profesionalisht në jetën personale, si ju ashtu dhe familjes suaj. Dhe unë ju falenderoj edhe njëherë. Faleminderit që ishte sonte. Faleminderit dhe ju të nderuar miq që qëndruat deri në këtë orë të vonë për të zbuluar diçka më shumë rreth jetës personale dhe profesionale të ministrit ton të mbrojtjes, pra Zotit Gazimet Toketa. Takimi i ardhshëm me Blu do të jetë dielën tjetër. Deri atëherë, një javë sa më të mbarë. Natën.